Ekstra lirë në Interax, pul kilogrami 2,79 € sucuk shtëpia kilogrami 2,99 € jogurt 89 cent, sheqer 5 kilogram 4,79 €, lëng portokalli sola 99 cent, chips 79 cent, pelena për fëmijë plus 3,99 €, aromë për toalet 1,99 €, set tenxhere 29,99 €, shtrydhëse frutash 34,99 €, set çarçafa 16,99 €, fustan për femra 6,99 €, papuqe për femra 2,99 €, komplete për bebe, vajza ose djem 6,99 €, kapel plazhi për femra ose meshkuj 2,99 €, bikine për femra 8,99 €. Interax, ekstra lir, ekstra mirë.